Doppsykolog. Ja, hallo. Se. Gjør det bøysa. Doppsykolog. Doppsykolog. Hva er det du kjører? Po më pokur zjot në 20 pas te. E sa ka për të smurë. A më nga shi që nuk të smurë, kështë shi burë. Kujtana i si del klipi një orë, në fitë. A e di si del një orë më burë, pra ato 7 sekonda bë burë. Po bra. Del 7 sekonda. Qa muzikë është të kërcysë se marrë veshë? Ape ka brënda. Eshte menu dëmë. Te menu, mahet. Po qak ma kërë. U e gëzon të fina! Qa do? Në këti qak ma kërë. Ska! Në e pak qak ma kërë. Ska qak ma. A nuk është atyë? Jo. Që të që... Që i se mrena, të cikorë të mija, në me kondje i gjelëbër. Po nuk është mor, jo. Nuk është, jo. Po s'ka mor dikush. Ka t'ju thonë. Më në i shpifët këtë kafe në mëgjesit më. Bolo, Valer! Bo. Bo, Valer, i që ka puqin se menojnë në ropë si jam unë. Gjesh janë. Po, Valer! Po, ishe ka puqin se mil... Kujtoj miletis jam unë, no, vla. A janë. Po, i vë dio. E kam zonë në atë loj gjubi, mu. Kujtoj në rëpsi jam unë. Këthe, ha, bravo, bëk shumë. Po, e me kërë, pak, ha, bravo. Barë pun, Dionisi. Ka që patë. Dionisi të këtë në shithë, përre. Këthe kokët. Bravo. A i ka për të ftof. Ja, nuk e zhjen gjonë gjonë e keqe. Kur se ka zhjen gjonë? Nuk bjero feja ndonë. Në ftofet në vërta. Qa kohë, para dy ditë është ishte vdjel me të mëtë. Për ka lezet, ja. Dhe mama sa të zgjasi, këpse e ndim një tërcim, se do të filloj beharit, leshit, pastaj e kështu do bërë 64 gradë direkt. Valer, plevit, o Valer! Ty shku plevit, s'ko... Po lemës dhe nga hy me ato... Papi, i bjene i rrofeje. Tapë e shanë dy rrofeje. Ja, pëmët në të larta. Tapë e ka korendu. O Valer, plevit! Po pëste do me e të rritë? Po ka të shkoj e komu, e shi pulle lagme. Në bëjve venin që. Me i shurë open ditën e iste gjasht. Shumë shpejt. Shpejt është. Jo, më të kështë me dhe 4 ditë kështë të bë muajnë.
Ta këtë bo mujnë. Pakë lusifikohet. Lusifikohet, ma si mujnë shova. Ti s'ka bas mujnë. Ka lezat robi me dalë shqipë, një minutë, dy minuta. Jo me mu marë plevit. Jo mu... Ma dulli. Jo dyshej. E gjënë të robë të robë disham bërë gjesis, në gjithi kjo. Isha të të sunduku, anash. Po? Ka rujt. Ka rujt, ka rujt. Në që të lërë, që të shë. Do e ketë marë edhe e kalën aty. Po hajtë se po upin, no, tani... Ma e një se më duke se s'ka tjetë. Po, që të gjupi, ma. Po të gjupi s'kisha. Ditë se po mi kanë morë kotën.